Një situatë këjtë re. Kush nga LTK-ja e ka po atë dokument, me që pëthoni pak njerëz e kam po, edhe e dyta, nga informatat që keni, pak njerëz e kam po dokumentin, a përfshijet njohja reciproke edhe aty? Nga ta që jam të mërë LTK-së, unë e kam po. Okej. Edhe në atë shkretari LTK-së e ka po dokumentin. Bon, takimin e vëndi është shpallos dokumentin. Dokumenti, ne këmë po dokumentin edhe me nga partnertet tonë. Fillimisht, dokumenti në kornizën e vetë, nështë ajo kretë finale, për kornizën e vetë është ofru të lidertë politikë. Ta një dokumenti, asni dokument, asni proces politikë, në raport me Kosovën Sërbinë, nuk e ka pasë mënyrë eksplicite, asë njojen, asë pavarësinë, atë një aspiracion e kemë pasë. Edhe kërë jemi botë pavarë. Edhe kërë jemi botë pavarë, me kemë negociu 18 mujë. Edhe kemi pritë 6 tjera. Edhe proceset tjera. Praktikisht nuk dokumenti nuk është eksplicitit qartë, por përfundimi është kristali qartë. Qka synojnë fund? Tani do tjetë në përgjithsin e delegacionit tonë me mëri synimin tonë, në shtetja Amerikanë edhe partnerve tonë, për këtë proces, në aspiratën e Kosovës është 100%. 100%. Por edhe Serbia më shtetet në aspiratën e vetë. Edhe për ato që e keni... Por jo në asë një parim ndërkomtar raport me Kosovën, por në raport të përmbyllës një procesi. Kjo është aja që në prefillimit kam thonë që nuk është finale, asë 2015 në s'ka qenë, kur është rishiku, asë 2019 në procesi i të tjilë. Gjithmon janë përpjekje të reja, si do mos evropiant, në momentin që i kapë në ngërqit politikë, situatat e reja politike, krizat rajonale, punojnë shumë me gjithë zhjidhjet përkoshme, shumë vërtet. Por nuk funksionojnë zhjidhjet përkoshme në Balkan. Dhe, me ato që... Asë kënë tjetër nuk besoj, për në Balkan asë nëtë. Nëse arrijet marveshje mrena ati dokumenti që e keni po, LTK-ja e kishë përkrasë qeverinë e Kosovës, ja kishë votu në kuvend... Ne kemë ofru kryeministrit tonë takimin e par platformën tonë, sepse mbi bas të parimeve të aprovume duhet me shku në negociata. Kosova nuk ka konsenzus ndërtu me dialog politik, ka konsenzus blanko. Do shtër kjo proces politik është i vetëmi që nuk ka parti anti-dialog, por endë nuk ka konsenzus, zoti Kurti nuk ka thirë partit politike, me ndërtu konsenzus për strategi, për platform dhe për mënyrës e si negocion. Për kundra zi, a i ka delegu... Kundja s'ka nevoj për atë pun, ka vendim gjykatës kushtetuse që ato e autorizën, problemi është... Por batë janë të kufizu me autorizimet, nuk janë autorizimet që mundet me negociu gjithë shkana me të Kosovës. Po kuvendi është korektori? Natyresh që kuvendi. Kjo raport me kuvendin nuk e ka pru asë njerë zotin Kurti prej gushti dheri tash kuvend. Ne kemi kërku me arën kuvend, me raportu kuvend, ose le themi me informu kuvendin, sepse mi thonë me raportu, nuk e ka, natyre që ka thonë po, deputet janë përshem sezonal, në shtator, momentin që fillon sesioni vjeshtor, unë do të koordinojmë, do të raportojmë. Por, është kryeministri i parë që shku në gusht në takim me presidentin Vučić, ka shpallos platformë të rej pa njëftu asë kanë. Pa njëftu asë kuvendin, asë partit politike. Në ka njëftu post festum, kërë këthy. Në ka thirë, në kema dokument, që nga ka njëftu, qila është platforma 6 pikat kryeministrit, cilat edhe më tutje po imbanë si dokumenti. Po flasim për një situatë që mund të eskaloj në teren prej javës arshme, ose duke u afru zgjedhjet e tjere.